Përshëndetje të gjithë dhe mirë se erdhët në një video. Dona mu kthy që të muj vlogave, vlogmas, ndoshta s'kan me konë shumë video interesante, po ko munu me bo video prej që qone e çka do që bëj gjatë ditës. Shpresoj që mundem tri video minimum mi qitë një javë. Jepi fjalën që tash. Nuk ka rena. Këtë muj keni me kuptu pse s'kom bo live stream që sa, edhe pse s'kom bo video që një kohë të gatë. Keni me pa që është arsyeshme kur keni me kuptu të vërtetën. Pse nuk kom bo video. Që tash më ka shkoj po bona gati, dona me shku, du mi ble do sende, që tash sa u qova për gjumit, po ju jeni të e pa vonë këtë video. Do të me hy Passatit, që më ka bo Passati. Los që krejt. Inshallah kryet që ky zoom. Që krejt është loq. Edhe mrenda po ashtu. Se s'na ka nalë shiu që s'di sa dit. Planet janë shumë të mira për këtë muj. Po sa do të realizohen nuk di, se kom kontaktu shumë persona që i ngjini ju në TikTok e në YouTube për me bo vloga me ta. Shpresoj që kanë me dal, do kanë premtu, do kanë thonë këqyrim, se i kuptoj, se cili ka obligimet veta, e ju veç mundeni mu knaq, kur edhe zë një ukerin, a e leni mu nxe, shuj. A e leni mu nxe, a e dhez një me njere, ta këshim qysh po dhez Passatin cold start. Që dy ditë su dhez. Veç inshallah su hi qfar mace për fundi e me shkel. Një ditë kena me shku me marrë Hamzën në Prishtinë, me këqyrë që autobojnë konvikt. A, da, u kry. Okej, na vyn me ble kafe, më vyn me ble cigare, më vyn me ble edhe do sende. Po, deshta me shku me lakerin, po është, ja nisi shiu. Kështu që mrenda që shu bo mos vetë një ditë e bëjmë një vlog dalim edhe ju që jeni të pejës e shini ku jëm të lau një kerin pej, kështu që mundeni me shku edhe ju. Do me thonë në reklamim pa pare. Inshallah kur t'ja bëj qatë reklamim nuk mi merr që ato pare që du të më pagu për kërë. Më bëj e gara. Kqërja ideja të Lakit, pash zote veç çka tha. Thash Laki, thash na duhet me bo sa ma shumë video, thash në dhjetor, se s'kem çka me bo, bile bojmë video hajgare si diçka. Tha, di çka? Thash çka? Po shkojmë tha natën, tha, ti bëne një video, tha, natën të shku në vore, e unë e hi të na i vërë që është pak si grop, kështu hi mrenda, edhe ti vjen që shjetu, unë e dal me tut. Thash ku me shku natën në vore, thash di e budalla. Nëse ati mi thon ti e budalla i kurgjo sër, do të mi thon ti e i meqe ma. Se kur ti thush ai i meqe ma i çuditet, se kur ti thush ai e budalla i gjë normale është për ta. Ta këshirë ma të punu që ky që s'më vyn shumë sende, mu veç një market i vogël që ka kafe, cigare, edhe me hecën. Po dal prapi blej qëto, e ju mos shkoni kërka heq, shihim pas pak. Edhe pjesë të videos kom i qitë edhe në TikTok, du me thonë pjesë ma të interesante. Të këshyrim pak të arritim edhe shikueshmërinë edhe në TikTok. Nuk kom postu shumë atje, po shpresoj se mundem me fitu edhe publik të ri. Du me thonë e qesim një highlight që ka ndodhë në vlog, qesim linkin për me ardhë në YouTube. Nuk shpresoj që ka me pas shikime shumë në për video, se arsyeja është që thuja çdo ditë ko me postu. U kthym me një kafe. Që si mi konda. Ju që ka jeni importues kështu, kontaktoni aty për nej sponsor. Se që kjo kjo reklam pa parë, edhe po marë. A ju ka ndodhë në ere me hongër mungi mirë, po pju mungon edhe diçka. Kështu që e kuptova çka po mungon. Mishi thatë. Ka herë nuk kom po vloga. A e dini se më ka marrë malli. Diqysh kur nuk bën njeri ka here vloga, kur nuk bëj qa kom bo që to 10 vjet të fundit unë jom i mësum, mungojke diçka. Do me thonë mungojke edhe m'hajke mrenda diçka, thejsha diçka ka mungon, diçka ka mungon. Po si edhe e kamerën, si ula qëtu, e pash që që kjo ish kon problemi. Problemi unë kon që u duft me punu, edhe duhet me punu, sa ma shumë. Nuk di pse e kanë shqiptarët në gjak vlla. Jom të gra këtona, 9 vjet krejt. Jom të gra normal. Ka dale, vjen zotnia pi masit, nalet qëtu edhe të këqyrë. S'kom bo vlla kur farë gabimi, qa po më këqyrë. Ato një na përngut diçka. Në gjak e kena këto. Nesër e bëjmë një vlog me pa Ai vllau jem që ka bo me maca. Me pa sa maca ju ka bo në shpi. Edhe tu i shit. Nëse, pe, nëse ju pëlqen ai macë. Kështu perziane. Duke e përdorur kodin në Meci të Adnani. ju jep ma lirë. Para mendo me pas një kamerë kështu për para, ton kohën kërë të inqizu për para edhe këtona. Sa interesant i shkon. Ku do që shkoj. Shpresoj edhe këtë muj që kena me shku mi bo vizit qyteteve tjera, ku do që ka streamer, ku do që ka vloger. A ku me lonë që dreq telefon, jo telefon këtë mos po m'bjen. Mos e këqyrni pak se është të lovi se prom u konë një farë këtu. Eh. Qa kem të folë, nashta... Oh. Alo. Hello. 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 Ku je mërë ti? Që e hup një dy dit mungesë? Shka, s'ke pa pare, a ke pa pare? Jo mërë s'kom pare. Une, e ka jete? Une në të ardhë në shpe prej Korze. Prej qytetit. A, në Korze, në shehe. Po dhe në sheher. Ok, asë unë jam ma halë që të shehe po vi të të. Po s'jam shpet, ja merr vesh burr. Po sa kam adin më rëmë, ku po më hakoj mu ku je? A e që unë e pesh në studio. O jo, më si aty, se s'jam unë aty, budall. E ku the që je? Ma halë. Po prej që aty një 10.000. Hajt, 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 Hajt të s'po që, hajt. hajt. Farë lope është. E, për ta tuti, mëre. Dhe i së suar. Dhe i së suar. Shkoj dalë që atje në dhomë edhe ta tuti kur vjen. Më është jetë. One eternity later. Kur nuk ka me qenë, me të janë të po, ma bërë ma thej. Ma bërë. Në qytet, në Korçë. Lak. Përbimi ekonomik formal. E se më unë s'bërë ti. Besë që ke më bërë ka ndresha. Mos hallë. Duhet tash. Like Istanbul. Qa të bo tash? Ja, Shka e të bo? A s'tutesh ti, a? Në më tut. Jo. A nuk tutesh ti, a? I rruat në mola. Ja, më për none. Bravo. Pse i në mrata për burë? Po që desa bjen. A ki qitë parfim, a? Po po. Shka në vësh? Se s'është e kom. Forman. Që është for man, ku? For woman, për femna. Jo, më. Për i me e kom. Okej, i thjesht është. E çka ke tu kallë, pash zotë? Ë? Çka ke tu kallë? Je po po. E provova Serzinane të ricita në kry. E që mi pas ke terë, sigur. Ose se ki për jetë parë. Pesë euro kem se të hekra. Pas mbrojti që më që atja? Jo. Ja për që si pikët. Që 24 orë. S'ki fleta? Në shtëpi. Po një kamerës me dorë. Sa i mirë për ka që i patën. Ha? Kamerës po thëmë bënja me dorë. A petën bon me se si be fasina. E tash. Hello, Matt is back. Qysh pe dhone? Alla ile ka ke? Pash zote. Ha? Ka ke? Po, në vesh, më të jere një shak. Ja kum pas të ratë e bëq. Po? Tha ku je, tha se s'mi punë e paret. Tha se vë për t'i bi. Tani shkova ja mora edhe 20, ja bona 50. Rafsha? Po. A s'po mundesh me këshirë kamerën drejt, sytë po të shkojnë teqe. Po jem për i pi të më vjen. E sa to kjo? Po s'në gjeje, është pare 99, ty. Në kohësh. Në që pa këto këte unë me prit në kënë në kohësh. Ato ashtu. Ty pëllone kur to me prit jashtë me prit. Ai, mani mund. S'kom të ku nëse person në rrugë. Unë të kalzova se më halë të erdha. Shëpin si ujë. Po bë ma qakas. Që do një kam. Je tregova, ku e ki mëre? Ku pe mban që ato bira si... Ke në gjep. Kjo... S'di rrë Qysh ta nxoni, qysh ta nxoni që të biesh aty mërë burë. Unë, pas të zanë këtë. A ti nxenë edhe dy? Po, me veç do të mi pas. Do që tu do pare i kenë, i mora. Sa e ki marrë? I gjonë sa kenë. A si kom qyër. Që ty në tavolini, si në kom bjerë. Për buk i kom. Për buk? Po. Dhe, haone. Nesër e bëj një vlog me maca, si që shko më thonë, edhe ti... Pa, ku Se ke... po, se po më reje. Qysh po të re? Qysh po të re? Qysh kem të të re? Se tha jam... A pse po t'rrej? A, pse po m'rrej? Jo mor nuk t'rrejta, në korës kesh, i pitje. Në korës më në dhe sa i erdha. Pi shpije dhe që të gjithë e bona. Djema shihem vlogin e radhës. Shihem vlogin e radhës nesër. Ata bëjmë një challenge nesër. Qa, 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 qa duhet? Challenge, me hyp dhetin kate mu gjujt. Po, po, a për do të nëse përmena? Nesër e bëjmë një challenge me këta. Amo duhet m'ja ble një 3-4 bira dhe me bo një challenge. Ja, në 5, ja. 5? Dy bira, një paqet cigare. 5 bira, do dhe 50 euro dhe Edhe sa? Jo, të dhe A unë m'ja pagu borxhin atina? A ne tha ku je, tha, se s'të kom pa ma, të më thirrë në telefon. Thash po, me që edhe unë e ti për ti, me as darë s'kesha ba. Unë të po. Ja, ja, ta unë gjallësisht. Djema, shihemi të rarshme. Edhe mos më mo madh. Mua, pse? Jo, pse se duhet me fshi burr. A se fshi, se ti je që me pa të ditën. Ko, mos pash punë me njerëzit meqëm. Unë jam bo me budallë.